Dje përmes një ceremonie solemne e cila u mbajt në qendrën kulturo-informative Malësia në Tuzë, Komuna e Tuzit shënoi 77 vjetorin e çlirimit të Tuzit nga forcat fashiste, duke kujtuar sakrificën dhe mundimin e tyre që luftuan për çlirimin e qytetit të Tuzit. Në këtë solemnitet morën pjesë personalitete të ndryshme nga jeta politike, biznesi, institucione shtetërore dhe përfaqësues të institucioneve fetare, ku është bërë edhe ndarja e çmimit 15 dhjetori, ditë e çlirimit të Tuzit. Për këtë vit, juria për ndarjen e çmimeve përgjodhi laureat Saad Gjokaj për angazhimin në hartimin e monografisë për piktorin të ndjerë Gjelosh Gjokaj. Të nderuar nënkryetar të komunës së Tuzit, të nderuar përfaqësues të komunitetit fetare, të korit diplomatik, i nderuar i kryetari kuvendit të Ulqinit Haxhi Sulejmani, i nderuar i kryetari kuvendit të Kuqësis Bujar Hasan Gjekaj, të nderuar këshilltar Musafir Zonja Lëzotri. Zakonisht çdo vit kur në pyetje 15 dhjetori flasëm për arritjet, planet e tjera që kanë bënë me sot ditën e sotme. E shumë me pak vetë rëndësinë e datës të asaj dite, zësish 15 dhjetorit. Njeriu e kujton të kaluar përmes datave, ku në një ditë caktuar ka ndodhur diçka që e bën atë datë rëndësishme që të përkujtohet çdo vit deri në amshim. Një nga ato data për Tuzin, lebanor të Malësisë, pa dyshim është 15 dhjetori, dita e çlirimit. Pra fjala është për 15 dhjetorin e vitit 1924, ku luftar çlirimtar vendas të ndihmuar nga brigadat partizane të ardhur nga Shqipëria, si ndihmtar, siç e ndihmon çdo herë vllau-vllaun, me çrast u çlirua dhe Tuzi. Pra neve sot e kemi obligim, ashtu sikurse u fitua liria me mund sakrificë, ta ruajmë atë duke kultivuar liri dashjen, dashurinë vllazërore, respektin, mendimet e ndryshme ideologjike dhe politike, bashkëjetesën dhe tolerancën ndërfetare. Komponent e pandar e lirisë është përkujtimi i fitores së saj. Nëse nuk e përkujtojmë vit mbas viti dhe brez mbas brezi, se si u fitua liria, ajo ka mundësi që dhe të humbet. Fryma antifashiste duhet të trashigohet, ashtu si që poshohim për fat të kesh se trashigohet edhe fashizmi. Nuk guxojmë të bëhemi vetjak e të flasim vetëm për herojnët dhe dëshmorën nga këto vise, por t'i përkujtojmë edhe ata që ishin vendimtar pra për çlirimin e Tuzit të ardhur nga shteti jam, nga Shqipëria, duke dhënë jetën që neve sot lirin ta shjojmë. E për fat keq të tyre, gjithsesi fatin e mirë të toni nuk ishin pak, po plot 30. Duhet të përkujtojmë të kaluarën ashtu siç ishte, e mos të harojmë sepse një popull që nuk ka të kaluarën, atëherë dyshojmë se mund të kenë edhe të ardhmen. Faleminderit. Në bazë të vendimit mbi krijimin dhe ndarjen e njohjeve dhe çmimeve publike, për titullin Qytetar nderi i Komunës së Tuzit, juria për ndarjen e çmimit 15 dhjetori i Komunës së Tuzit të vitit 2021 ka shpallë njoftimin mbi të drejtën e propozimit të kandidatëve për ndarjen e çmimit të Komunës së Tuzit 15 dhjetori për vitin 2021. Në bazë të propozimeve të marra, juria 1-0 ka vendosur që çmimi i Komunës së Tuzit 15 dhjetori ti ndahet Saad Gjokaj për angazhimin e hartimit të monografisë së aktorit Gjelosh Gjokaj në cilësin e redaktorit dhe organizatorit, si dhe promovimin e karakterit dhe veprës së tij të malit të zi Pollë të Rajonit. Kam nderin dhe kënaqësinë që në emër të jurisë të uroj dhe të përgëzoj laureatin e si vjetëm për çmimin e fituar duke i dëshiruar suksese dhe jetë të gjatë. Faleminderit. Falenderojmë kryetaren dhe anëtarët e jurisë. Tani ftojmë kryetarin e komunës, zotrin Enik Gjeloshaj, si dhe fituasin e çmimit, Saad Gjokaj, që të na bashkangjiten në skenë. Thank you.
Kam një mole, kam niftue. Kam një mole, kam niftue. Kush po vjene me këcime muë, kush po vjene me këcime muë. Ty morë plako të rritë nera, ty morë plako të rritë nera. Që po këtën me vajzat reja, që po këtën me vajzat reja.